Shikues të channel-on, jemi takuar sërish në këtë hapësirë aktualitet, do të jemi së bashku për 30 minuta, kam dërin të kemi në këtë bisedë Nikolin Njaka, kryetari i dhomës tregtisë dhe industrisë në Shqipëri. Falenderoj, kënaqësi. Faleminderit. Zot Njaka, keni nënshkruar një marrëveshje për hapjen e një qendre me zyrën për mbrojtjen e konsumatorit, do të jetë diçka më shumë rreth të gjithë kësaj marrëveshje të nënshkruar. Atëherë në bashkëpunim me ZMK, Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë Tiranë, si dhe me Qendrën për Edukim dhe Pjesëmarrje Qytetare, kishim një nisëm e cila sot u konkretizua, që ishte hapja qendrës së ndërmjetësimit pranë Dhomës Tregtisë me bashkëpunëtorët e sipër përmendur. Ndërmjetësimi është një ndër mundësitë më të mira që jepet qytetarëve, biznesit, konsumatorit, shqiptar për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve dhe konflikteve të ndryshme që ata mund kënë gjatë ushtrimit aktivitetet të tyre, apo gjatë blerjeve, apo gjatë transakcioneve që këta, që mund të aqyjmë në rrasën konkret, konsumator të kësaj qendre, pra këta klient të arshëm, kalojnë gjatë ditve, gjatë jetës të tyre dhe gjatë aktivitetet të tyre. Miratimi ligjit për ndërmjetësimin, si dhe promovimi që ju bë nga Ministria Drejtësisë, lidhur me rolin dhe rëndësin që ka qendra e ndërmjetësimit, apo procesi ndërmjetësimit në zinë e konflikteve, është një hap i rëndësishëm që normalisht bën sistemi i drejtësisë në tërsi, por njëkohësisht edhe një reform e rëndësishme dhe efekt dhënëse në kahun pozitiv për zgjidhjen e problemeve, konflikteve nëpërmjet sistemit të ndërmjetësimit. Pra mund të themi zgjidhja e këtyre mosmarrëveshjeve nëpërmjet pajtimit dhe rënjes dakordësisë të palëve. Në rastin konkret kemi të bëjmë me një bumerang që është kthyer qytetarëve shqiptar tashmë sistemi i drejtësisë, është duke filluar që nga marrëdhënia e mosbesimit ndaj këtij sistemi, duke filluar që nga kalimi apo transformimi i sistemit të avokatisë jo në avokati profesionale, por në një avokati më shumë menaxheriale, e cila menaxhon rast pas rasti çështje të ndryshme, është del si domosdoshmëri aplikimi i ndërmjetësimit, pasi këtë ka të bëjë edhe me vullnetin pozitiv të palëve, por njëkohësisht është shumë e rëndësishme që vullneti pozitiv i ndërmjetësve të licencuar të jetë në zgjidhjen e këtyre konflikteve dhe këtyre problemeve që lindin në mënyrën sa më të mirë të mundshme dhe duke sjellur si pasojë efekte pozitive, duke kaluar në aktin e pajtimit, gjë e cila krijon energji pozitive për të gjithë palët, por njëkohësisht krijon një energji pozitive edhe për qytetarët e tërësi, duke ju dhënë atyre besimin që ekziston një hallk përpara se ti të përplasësh me dyert e gjykatave, ekziston një instrument tjetër që është negocimi dhe ndërmjetësimi, gjë e cila e ve tjetrin para përgjegjësisë dhe e ve në ndërgjegjësimin e situatës për ta kuptuar dhe për të ndërgjegjësuar që aty ku fillon e drejta e tjetrit, përfundon e drejta jote. Pra është një respektim rigoroz, është një hap i madh që ndodhë në shëqërinë shqiptare për civilizimin dhe qytetarinë e saj, për të prenuar atë që janë detyrimet e saj, por njëkohësisht për të marrë përsipër edhe përgjegjësit dhe për të respektuar të drejtat e tjerëve. Dhe kjo vjen gjithmonë nëpërmjet ekspertëve, të cilët do jenë ndërmjetës nesër apo negociator, me integritet, me besueshmëri, që i besohet zgjidhja e këtij problemi apo e këtij konflikti që mund të kenë qytetarët apo bizneset. Dhe kjo sjell dhe pasoja pozitive dhe shmang humbjen e kohës, humbjen e parave, humbjen e besimit që sot qytetarët shqiptar kanë në mosgjidhjen e problemeve dhe konflikteve që ata kanë. Këta ndërmjetës të licencuar janë avokat, janë me licencë, pra kush mund të aplikojë, kush ka drejtën që të bëhet pjesë? Ligji për ndërmjetësimin e përcakton qartë që kandidati i cili mund të marrë licencën si ndërmjetës duhet të ketë mbushur moshën 25 vjeç dhe të ketë mbaruar një universitet. Pra nuk është i profilizuar nëse do jetë jurist, inxhinier, ekonomist e tjerë. Pra secili prej këtyre mund të jetë një ndërmjetës dhe Dhoma e Tregtisë në bashkëpunim edhe me bashkëpunëtorët e saj, që janë ZMK-ja dhe Qendra për Formim dhe Pjesëmarrje Qytetare, e ka menduar dhe krahas hapjes së qendrës për ndërmjetësim, është hapur edhe qendra për trajnimin e ndërmjetësve. Pra është një kompletim i procesit, një kompletim
i kësaj skeme për të patur edhe ndërmjetës me integritet dhe për të patur ndërmjetësit e duhur në zgjidhjen e problemeve si pas profileve dhe specialiteteve që kërkon zgjidhja e konfliktit. Ku jeni referuar? Keni marrë një model për këtë nga homologët tuaj? Ligji për ndërmjetësimin është modeli vendeve të Bashkimit Evropian. Realisht është një ligj anglosaksion, pasi dhomë ndërmjetësimi apo qendër ndërmjetësimi është vullnetare, lirë dhe pavarur. Dhe në rastin konkret, ajo çfarë ne promovojmë më forcë, është efektet pozitive që sjell implementimi i sistemit të ndërmjetësimit dhe shmangja e atyre precedencave të këqija të kaluara deri më sot në sistemin gjyqësor. Zoti Jaka, keni bërë një marrëveshje të suksesshme, u trumbetua, me Bashkinë e Tiranës për punësimin e të rinjve. A jeni ndjeni, ka filluar të ketë impakt kjo marrëveshje dhe sa efekt pretendoni ju që të ketë një marrëveshje e tillë për punësimin e studentëve, një fenomen tashmë e dim shumë i rëndë? Atëherë, unë du të bëj një prezentim si kryetar i dhomës tregtisë. Unë e shoh gjithmonë në konvështrimin e rezultateve dhe produkteve që du t'japi si përmarrje private në ekonominë e vendit, por njëkohësisht rezultate dhe produkte pozitive që si përmarrje du t'japi bilancin pozitiv në fund të vitit kompanizëve. Dhe që në fillimet e mia, si kryetari i dhomës tregtisë, e kam promovuar dhe i kam mshuar me forcë krijimit të qendrës së karrierës, si dhe përputhjes dhe kryqëzimit të saktë të kërkesës dhe ofertës. Vërtet sot përballemi me një situatë, mund të themi, e dhimbshme, e lidhur me papunësinë dhe sidomos me papunësinë e brezit të ri të sapo diplomuar. Pra kemi prurje të mëdha, kemi prodhime të mëdha të diplomave, të cilat përfundojnë në punë jo profesionale, përfundojnë në punë edhe të rëndomta si kamarier, pjatalarës dhe punë nga më të ndryshmet, të cilat bojnë, krijojnë edhe një pesimizëm tek brezi i ri. Por ajo që unë du të them është kjo që dhoma e tregtisë është fokusuar në të drejtim, duke parë gjithmonë nevojat e mëdha që ka si përmarrje shqiptare, por jo vetëm si përmarrje shqiptare, edhe investitorët e huaj të cilët vinë në Shqipëri dhe bëjnë prezent kërkesat e tyre për profesionet e specializuara, pra për burime njerëzore që janë të specializuara dhe të kualifikuara në profesionet që ata kërkojnë. Është realisht e vjen keq kur merr vesh që një kompani e cila investon në industrinë shqiptare, qoftë energjetike apo në fushën e transportit apo infrastrukturës rrugore, nuk arrin të gjejë dot saldator, montator apo profesionet e lira të cilat i importojnë. Dhe fatkesisht, ndërkohë që ne i kemi të gjitha llojet e mundësive reale për të qenë prezent me këto burime njerëzore dhe për të ardhur në ndihmë edhe familjeve të tyre, por njëkohësisht edhe industrisë apo investitorëve të huaj të cilët investojnë në Shqipëri. Dhe kjo është arsyeja që dhoma e tregtisë ka nisur me lançimin dhe organizimin e panajerit Work and Study, një panajer i cili shërben në mënyrë eksplicite vetëm punësimit dhe kërkesës për punë, pra kërkesave të tregut dhe kërkesave të studentëve, në mënyrë që të kemi koordinimin më të mirë të mundshëm të kërkesë ofertës dhe të kemi rezultate pozitive në dhënien e atij produkti të pritshëm nga sipërmarrja shqiptare. Në vazhdim të kësaj, ne e kemi prezantuar projektin tonë të Bashkisë Tiranës, e cila e mirë priti dhe ne para një muaji kemi nënshkruar edhe marrëveshjen për hapjen e qendrës së karrierës së përbashkët, pra dhomë tregtie Bashkisë Tiranës, dhe këtu do doja t'i ktheja një përgjigje me rezultate konkrete edhe pyetjes tuaj, pasi ne jo vetëm që jemi ndjeni, por ne aplikojmë në mënyrë të përditshme me CV-t e studentëve të cilët vinë në dhomën e tregtisë dhe ne i dërgojmë në kompani të ndryshme për të bërë edhe intervistat për punësim, sipas kërkesave që kompanit kanë. Dhe në kuadër të kësaj marrëveshje që ne kemi bërë me Bashkinë e Tiranës, e cila nuk ka qenë vetëm për qendrën e karrierës, për hapjen e qendrës së karrierës, por është një marrëveshje ku është nënshkruar edhe për angazhimin e sipërmarrjes shqiptare dhe në veçanti e sipërmarrjes së Tiranës për të qenë pjesë e kartës së studentit, karta që mund të themi karta e privilegjit, ku sipërmarrja shqiptare do vjen në dispozicion të gjithë atyre studentëve të cilët janë të pajisur me kartën e bashkisë, një zbritje për produktet dhe shërbimet që kompanitë
kompanit ofrojnë në Tiran në tarifat të ndryshme që mund të jetë nga 10 deri në 30%. Pra, studentët përfitojnë automatikisht në bazë të kësaj marrëveshje, ata që do pajisen me kartë nga bashkia, përfitojnë një skonto, një discount nga supermarketet të cilët ofrojnë të shërbime. Kështu që kjo është një marrëveshje që është komplekse dhe që përfshin brenda angazhimin e kryetarit të bashkisë dhe të stafit të tij, si dhe angazhimin e dhomës tregtisë dhe të stafit të dhomës për të pasur rezultate pozitive dhe për të shërbyer jo vetëm zbutjes së papunësisë, por njëkohësisht për të shërbyer edhe rezultate pozitive të biznesit dhe sipërmarrjes së Tiranës, pasi po të kemi parasysh që në të gjitha analizat dhe sondajet e ndryshme, del që një kompani, suksesin e saj e bazon në 80% të suksesit bazot të burimet njërzore profesionale të përgjeqme, të specializuara dhe të kualifikuara. Nëse këto burime njërzore nuk janë në këtë nivel, atëherë kompania nuk ka rëndësi se sa investime bën dhe çfarë teknologji e ka, nëse nuk di të përdorët kjo teknologji dhe të trajtohet mirë kjo investim të mirë mbahet siç duhet, është destinuar të jetë të shkojë drejt falimentit dhe drejt rezultateve negative. Zotia ka, të doja një opinion të undit dhe në varsi dhe të punës për diqë me biznesin marrëdhënien që keni të ngushta. Bashkia e Tiranës, kryetari i saj, që pasares në detyrë si kryetari i kësaj bashkie, premtoi shumë për biznesin dhe nga ana juaj të doja të dija sot në marrëdhënien të tuaj, a janë të përmbushura dhe a ka efekte pozitive të biznesi, ata premtime pra që ishin për ulje taksash, kjo ka qenë dhe një pjesë akuzave politike në fakt, por nga ana e juaj të dhe një përgjigje. Çfarë ndodh? Njerëzit premtojnë. Është mos e normale dhe aq më tepër në fushata elektorale apo në premtime elektorale dhe në kontakte që njerëzit kanë të bëjnë, kandidatët kanë të bëjnë me elektoratin. Pjesë e së cilës dhe pandashme është edhe sektori privat. Pra, çdo kryetar bashkie ose çdo kandidat për kryetar bashkie do përballet me premtimet dhe do bëjë premtimet e veta lidhur me lehtësimin e procedurave dhe barrierave për biznesin. Ajo që unë vlerësoj pozitivisht është fryma pozitive për një bashkëpunim me sipërmarrjen e Tiranës. Realisht Bashkia e Tiranës ose kryetari i ri i Bashkisë së Tiranës me konstituimin e tij si kryetar bashkie ka shpalosur dhe ka demonstruar një frymë pozitive bashkëpunimi. Ne nuk duhet të presim që bashkia të nxjerrë postulate se si mund të favorizohet dhe se si mund të stimulohet biznesi. Është mirëpritur gjithë reforma që bashkia ka bërë lidhur me liberalizimin dhe heqjen e taksave vendore. Është përshëndetur dhe është mirëpritur edhe hapja e sportelit One Stop Shop lidhur me shërbimet, pasi realisht ka shkurtuar procedurat në kohë dhe në mjete financiare të biznesit. Por ajo që unë e shoh pozitive është dashamirësia dhe fryma pozitive që bashkia dhe kryetari i bashkisë promovon në drejtimin dhe aktivitetin që ai ka të përditshëm. Pra çfarë ndodh? Unë më mend vetëm një rast që para rreth 2 muajsh me një vendim qeverie u doli një vendim qeverie që projekti francez i Tiranës mund të operoje pa u ndikuar tek masterplani i madh i Tiranës. Dhe realisht ne kishim kërkesë nga Bashkia e Tiranës të gjithë anëtarët e dhomës apo jo anëtarët e dhomës, janë ndërtues dhe kanë objekte brenda studimit të francez, janë të lutur të paraqesin dokumentacionin për të marrë lejen në maksimumin e mundshëm të afatit kohor. Ishte hera e parë, realisht ishte hera e parë që Bashkia e Tiranës aplikonte një format të tillë thirrje, që i bënte thirrjen ndërtuesve, ju lutem, paraqisni dokumentacionin e nevojshëm dhe të domosdoshëm sipas ligjit për të pajisur me leje ndërtimi. Pra ishte kaluam në një mund të themi një anë tjetër të medaljes, në kohë që deri dje mund të bënin, ishin ndërtuesit ata që përplaseshin për të marrë leje ndërtimi, ndërkohë që sot kemi një frym tjetër që të gjithë ata që janë brenda këtij, brenda kësaj master planit të miratuar nga Kryetari Rrëshoja dhe që është dhënë leja nëpërmjet një vendimi të Qelit Ministrave, janë të lirë, por njëkohësisht e kanë obliguar, është e obliguar bashkia që t'i japi lejet e ndërtimit sa më shpejt që jetë mundur me përmbushjen e dokumentacionit ligjor dhe teknik që kërkon një procedurë për marrjen e lejes ndërtimit. Pra janë hequr hallkat e burokracisë të dhënies së lejes së ndërtimit. Ajo çfarë është pozitive dhe që duhet theksuar, pavarësisht kritikave që ne duhet të bëjmë, por realisht duhet të jemi objektivë edhe në kritika që duhet të bëjmë, ajo që duhet vlerësuar është që
kryetari bashkis ka lënë të hapur dhe rezervon si për marrës dhe biznesit gjithmonë propozimet dhe kërkesat të cilat kanë karakter zhvilluës ekonomik qoftë një teritori të caktuar apo dhe më gjërë për të pritur edhe sugjerimet apo për të pritur edhe propozimet që biznesi vet ka lidur me aktivitetin e tyre. Do t'ja ka biznesi për të kthyer edhe një pyetje. A ju ankohet për mos mbajtjet e atyre premtimeve dhe për nivelet e lartë të taksave aktualisht sot? Të bashkisë apo të qeverisë? Edhe të bashkisë edhe të qeverisë. Atëherë, normalisht që ne kishim një ndërhyrje apo një kërkesë të biznesit vogël, e cila u bë prezente në dhomën e tregtisë, që bëi fjalë për tatimet paraprake. Pra është një sistem i tatimit paraprak që bëhet në Bashkinë e Tiranës, lidhur me taksën mbi xhirën. Ishte një grup biznesmenësh, një grup i supermarketëve të vegjël që ushtronin aktivitetin e tyre këtu te postash që tek tregu Çam, siç i themi ne në gjuhën tonë të përditshme, dhe tek uzina Dinamo, tek medreseja, të cilët kërkonin që inspektorët e tatimeve në mënyrë subjektive vendosin tatimet paraprake a priori dhe jashtë logjikës ekonomike. Kërkesa u trajtua nga dhoma e tregtisë. Në momentin që kërkesa u trajtua nga dhoma e tregtisë dhe patëm kontakte me bashkinë, patëm kontakte të drejtpërdrejta dhe me nënkryetaren e bashkisë Jorita Tabaku, dhe jo vetëm që u mirëprit, por u analizu rast pas rasti çdo tatim i vendosur duke kaluar në norma logjike dhe në një tamam bëm rolin e ndërmjetësit të asaj që sot sapo hapem, pra ndërmjetësuam që të kemi një pajtim mes palëve. Dhe u arrit që të gjithë emrat që ishin në ankesë të gjenin gjuhën e përbashkët me inspektoratin e taksave të bashkisë dhe të prenonin në mënyrë të vullnetshme tatimin dhe normën e tatimit të cila duhej të vendosej. Gjithmonë duke bërë një ulje të ndjeshme në tatimet paraprake që ata kishin vendosur. Kështu që është më së normale që unë mund të them dhe jam realist se si kryetari i dhomës tregtisë jam edhe një oponencë, duke bërë një oponencë ndaj sistemit të taksave, se realisht biznesi kërkon që të ketë taksa sa më të ulta, jam i predispozuar që të jemi gjithmonë objektiv, real dhe të pasqyrojmë me realitet edhe problemet dhe kërkesat që ka sipërmarrja e Tiranës. Në mënyrë që edhe efektet që të na kthehen mbrapsht efekte pozitive. Do t'ja ka keni pas disa herë kundërshti ndaj shumë nismave të dalë nga Ministria e Financave për biznesin. Kjo është një marrëdhënie normale pune? Unë mund të them që oponenca ime, si kryetari i dhomës tregtisë, por edhe si përmarrjes, është gjithmonë ka qenë në nivele për të mbrojtur intereset e biznesit. Ministria e Financave ka pas qëllim të mos mbrojë këto interesa që ju mbroni? Në gjithë historikun e marrëdhënies time me Ministrinë e Financave, si kryetari i dhomës tregtisë, ka qenë një mungesë bashkëpunimi e theksuar e kësaj ministrie me sipërmarrjen private. Jo vetëm me dhomat e tregtisë, por në tërësi me grupet e interesit. Është ministria që vërtet quhet gjendari i thesarit, pra e cila ruan thesarin, por unë mendoj që thesari ruhet më mirë duke bashkëpunuar dhe duke u ulur në tërëz për të gjetur burimet financiare, pse jo edhe duke hapur mundësi të reja për sipërmarrjen, sepse nëpërmjet lehtësimeve rritet gjithmonë të ardhurat, por me sa duket Ministria e Financave këtë akoma s'e ka kuptuar dhe unë mendoj që kanë kaluar 7 vjet dhe s'ka për ta kuptuar kur, kjo Ministri i Financave. Qëndrimet tona kanë qenë gjithmonë kritike ndaj kësaj ministrie dhe vazhdojnë të jenë kritike pasi të gjitha propozimet e dërguara nga Ministria e Financave në Këshillin Konsultativ të Biznesit janë të kundërshtuara nga sipërmarrja në tërësi, por edhe nga dhoma e tregtisë në veçanti. Për ato që kalojnë në Këshillin Konsultativ të Biznesit, por ka edhe nismat e tjera, ka edhe projekt ligje dhe vendime të cilat i kalojnë në mënyrë të përshpejtuar pa i kaluar fare në Këshillin Konsultativ të Biznesit apo në round table të quen, në diskutime apo në analizat të ekspertëve të ndryshëm. Kështu që vretjet e mija, kritikat e mija për këtë ministri janë në maksimumin e mundshëm, pasi ka munguar gjithmonë dëshira dhe vullneti për bashkëpunim. Do t'ja ka, për çfarë ka vështirësi sot biznesi në efektet të rënda, ndoshta të ndikimit edhe të krizës në eurozonë? Dhe a ka ndërhyrje, ka vend për të ndërhyrë ligjërisht për të zbutur ata efekte negative? Unë mendoj që qeveria shqiptare po reagon me vonesë. Njohja e krizës është pasqyrimi i vërtetës, është pasqyrimi i realitetit. Nuk mund të jemi ishull, unë kam përmendur shpesh në intervistat e mia dhe në prononcimet e mia, nuk mendoj që Shqipëria është një ishull i izoluar dhe nuk mund të ketë prekje nga kriza globale, kriza ekonomike.
Jemi të prekur nga kriza ekonomike, mund të themi që sektori ndërtimit e ka filluar krizën dhe stagnacionin që në vitin 2008-2009, kemi një rënje të ndjeshme dhe kemi një numër një numër realisht të frikshëm të apartamente dhe njësive tregtare të pashitura, gjë e cila janë thyer në kolateral tashmë të pavlefshme, sepse edhe hipotekat nuk operojnë me këtë lloj kolateralesh, por njëkohësisht kemi edhe sektor të tjerë të prekura nga kriza ekonomike globale, siç ishte sektori fasonit, i cili po e merr veten me ngadalësi, pasi janë ato fuqit ekonomitë globale të cilat kanë një ndikim të drejtë për drejtë në porositë. Dhe ajo çfarë unë du të theksoj është që kjo krizë ekonomike globale krijoi krizën ekonomike në Shqipëri dhe ajo që është më e keqe është që kriza politike në Shqipëri krijoi krizën e dyfisht ekonomike duke e shoqëruar dhe me krizën e mosbesimit dhe të panikut. Pra kemi një krizë paniku dhe një krizë mosbesimi për të ardhmen, pasi investitorët shqiptar tashmë janë ngushtuar në nismat e tyre, nuk ka më nismat të reja, dhe kjo evidentohet edhe në kërkesat për kredi, pasi edhe bankat nuk kanë krijuar një atraksion lidhur me mundësitë e dhënies kredive dhe hapjen e këtyre horizonteve të kredive, por njëkohësisht kemi edhe një krizë paniku dhe besimi të sipërmarrësve, të cilët e mendojnë çdo gjë mirë përpara se sa të fillojnë dhe të jenë optimist për një nisma apo për një financim në sektor të ndryshëm të ekonomisë së vendit. Dhe çfarë duhet të bëjë konkretisht qeveria për të zbutur këta efekte negative për një biznes, për një firmë ndërtimi që konkretisht nuk ka shitje dhe është drejt dështimit? Nëse deri dje, ndërtimi bazohet tek emigracioni. Pra ishin emigrantët shqiptarë të cilit ishin klientët e kësaj industrie. Sot, me liberalizimin e vizave, jo vetëm që emigracioni i ka tërhequr kërkesat për të qenë pjesë e rezidencës shqiptare, por kemi dhe një tërheqje tjetër të disa klientëve të tjerë, të cilët pretendojnë që me paratë të tyre mund të stabilizohen në një vend evropian, qoftë me banim apo qoftë me njësi tregtar. Pasi edhe stabiliteti, edhe siguria realisht janë më të mëdha se sa në Shqipëri. Ajo çfarë qeveria shqiptare do të bëjë është krijimi një klime pozitive politike, pra në përmjet marrëdhënjes së bashkëpunimit në aspektin politik, eliminimi në të gjitha halkat e saja e krizave dhe tensioneve politike, për t'i dhënë qytetarit shqiptar besimin që kemi një klasë politike të përgjegjshme, e cila nuk mendon për interesat e tyre vetjake apo partijake, por mendojnë për interesat e qytetarve shqiptar, dhe që i sigurojnë qytetarëve shqiptarë në përmjet kompromisit, në përmjet vullnetit dhe energjisë pozitive, një të ardhme të sigurt për të patur për familjen e tyre dhe për fëmijet e tyre në Shqipëri. Nëse do kemi vetëm kriza politike, nëse do kemi vetëm mlefe, inate, zonka, apo intriga të skemave të ndryshme politike, atëherë kur nuk mund krijohet besimi tek qytetari shqiptar, as tek investitori shqiptar, as tek investitori huaj për të investuar dhe për të rimkëmbur ekonominë e vendit tonë. Realisht ngjelemi një vend i pazhvilluar, që jemi në zhvillim, por që ritmet e zhvillimit duhet të jenë të mëdha, nuk mund që Shqipëria me një rritje ekonomike 3% të kapi nivelet apo standarde bashkimit evropian, të paktën ne do kemi një rritje dyshifrore për një periudhë 10 vjeçare që ne të arrijmë në nivele fillestare të standardit bashkimit evropian, siç mund të jenë Kroacia, Greqia, Slovenia, apo vendet e tjera të rajonit të cilet tashmë aderojnë dhe janë antarët bashkimit Europian. A ka kompani dhe biznese që kanë falimentuar në një periudhë të fundit, pra së fundi flitet shumë për një rritje të lartë të këtyre firmave, bizneseve të ndryshme që falimentojnë, dhe si e pra shikoni një daljen nga... Nuk kemi lista, nuk kemi evidenca të sakta për falimentet. Unë dje kisha një kontakt me një gazetari cili kishte marrë të dhënat nga organet tatimore, pasi është organi që jep edhe listat emrore për kompanitë të cilat janë në proces falimentimi. Ato ishte një numër i papërfillshëm, ishin rreth 180 kompani në procedurë falimentimi, por unë du t'i referohem, pa e bërë lajmin të keq, por du t'i referohem gjithmonë shifrave dhe statistikave që jepen për kredit e këqia, ku 20% tashmë një shifrë alarmante, 20% e kredim marzve, janë dhe po trajtohen si kreditor të këqi. Pra kreditor me probleme dhe të këqi.
Pra kjo do të thotë që nëse kemi një numër caktuar e zëm 10-5000 kompani, 20% e këtyre 5000 kompanive janë në proces sekuestrimi. Edhe procesi sekuestrimit e ka brenda falimentimin. Pra, është në një farë mënyre ato kompani të cilat janë në procesin e sekuestrimit të kolateraleve të tjera, të aktiviteteve, do të thotë që është e orientuar për të falimentuar. Shumë ekonomist akuzojnë bankat si një shtysë e madhe për faliment ndaj biznesit, pasi pretendojnë vetëm të fitojnë për vete. A duhet që ndërri Banka Shqipërisë, ndoshta se sistemi bankar është shumë i rëndësishëm sikundër po flasin dhe statistikat vetë në falimentin ose suksesin e një biznesi. Banka Shqipërisë po luan rolin e saj me një zgjuarësi të vlerësueshme, por që ka një rol thjesht rolin e saj si Banka Shqipërisë, si ent rregullator dhe që realisht nuk ka marrë asnjëherë një hap për të ndërhyrë apo për të bërë organizatorin për të ndërhyrë organizatorin e ndërhyrjes të sistemit të kredive të këqija apo për të krijuar një premis ndaj sipërmarrjes shqiptare dhe për të krijuar një partneritet më të drejtë të bank-biznes. Ju sapo e përmendet që realisht industria bankare në Shqipëri është industria më konsoliduar dhe që për ironi të fatit ne kemi 20% të kredive të këqija të sistemit të sipërmarrjes private, ndërkohë që bankat edhe vitin e kaluar 2011 të gjitha deklaruan një bilanc pozitiv. Pra do të thotë që 20% të portofolit tont ti e ke kredi të keqe, të pakthyer, dhe megjithëse ti 20% të portofolit tont e ke kredi të pakthyer, pra para të pafutura në të, prapë ti del me një rezultat pozitiv. Pra këtu është shumë e ndjeshme dhe realisht është e demonstruar në mënyrë të hapur që biznesi shqiptar, sipërmarrja shqiptare ka kaluar një periudhë diskriminuese të theksuar nga sistemi bankar i nivelit të dytë. Pra kemi patur kredi me tarifa të çmendura, me kamata të çmendura dhe shërbime bankare me tarifa të kripura, të cilat ka përcejnë çdo kufi të tarifave të vendosur në shtetet e Bashkimit Evropian. Dhoma Tregtisë ka qenë një aktor shumë i rëndësishëm në rregullimin të gjitha këtyre marrëveshjeve edhe me imponim të politikave të saj. Keni ndërmend ndërhyrjen në këtë? Ne kemi filluar, i kemi bërë kërkesë edhe Bankës Shqipërisë, edhe Ministrisë Ekonomisë, edhe Ministrisë Financave që të krijojmë një tryezë për të diskutuar me gjakftotësi, në mënyrën më të mirë të mundshme dhe me vullnet pozitiv për zgjidhjen e këtij ngërçi që është ndërmjet bankave të nivelit 2 dhe sipërmarrjes shqiptare. Për zgjidhjen e ngërçit të kredive të këqija, për të gjetur mënyrat më të mira të mundshme, pasi edhe bankat nuk ju intereson që të kalojnë në sekuestro kolateralisht, sepse dumzdumne do kalojnë në aktivitet tjetër, që është real estate, pra nga trajtimet financiare, nga aktiviteti tyre i mirë fillt financiar, kalojnë në trajtimin dhe në real estate shitjen e objekteve të lëna kolateral. Pra ne kemi marrë dashamirësi në sistemit bankar të nivelit 2 për të qenë pjesë e këtyre tryezave dhe për të bërë të mundur që të ketë masa zbutëse qoftë nga Banka e Shqipërisë si ent rregullator, qoftë edhe marrje përsipër nga buxheti i shtetit apo Ministria e Financave nëpërmjet paketave injektuese financiare, siç ishte rastet e vendeve të zhvilluara dhe rastet që u preken nga kriza globale, në mënyrë që të kemi një zbutje të këtyre kredive të këqija, por njëkohësisht kemi edhe një besim tek sipërmarrja për të qenë pjesë e zhvillimit ekonomik dhe pjesë e sipërmarrjeve dhe nismave të tyre personale që janë edhe pjesë i zhvillimit të ekonomisë së vendit. Një pyetje të fundit, në kushtet e vështirësive ekonomike të biznesit, që sigurisht ka pasaj të rënda në punësim dhe në mungesë e likuiditeti në sistem bankar që po e vlerësoni jo në rolin e duhur ndaj të gjithë kompanive, a parashikoni dhe kur, nëse parashikoni një kur pozitive për të dalë nga gjithë kjo situatë? Pra, ka një afat të cilët mund të vendosim për të shkuar drejtë zgjidhjes së kësaj. Unë e përshëndeta ligjin për ndërmjetësimin dhe negocimin. Çdo gjë ka rezultate të saj pozitive dhe efekte frutëdhënëse nëse ekziston instrumenti i ndërmjetësimit dhe i negocimit. Pra nëse palët ulën me vullnet pozitiv për zgjidhjen e gjërave, atëherë edhe efektet pozitive janë të prekshme. Nëse palët majnë frontin e tyre, dhe janë të ngullura mirë në se cila në frontet e tyre duke gjetur armët për të sulmuar njëra tjetret, dhe jo armët
apo mekanizmin për të krijuar mënyrën e bashkëpunimit dhe mënyrën e harmonizimit të marrëdhënieve dhe interesave, nuk mund presim rezultate pozitive. Pra pritet që të ketë frymë pozitive dhe bashkëpunim në zgjidhjen e problemeve që ka kapur edhe ekonominë e vendit që mund të quhet krizë ekonomike. Të falenderoj, ishte kënaqësi që ndalme në këtë bisedë. Faleminderit juve.